Dhe, dhe më e drejt për drejt dhe më e hapur. Zonja Jurikim, ne nuk është se na vjen për që e themi, por pozicionimi saj dhe njoja që ka e nërë të detajuar se si funksionon politika dhe lecia shqiptare, vërtetojnë këto deklarata. Ajo është e qartë në atë që mbështet, në personajin që mbështet, paka shumë kush mendon me ose mendon me që Shqipria duhet këtë një të ardhme, duhet shkëputur lidhja klasës politike me krimin dhe me influencën drejtësi, me ndonë dhe ka të njëtën orientim si ajo për një nga këto tre personajë. Pa? Uh, me aji personajë, zonja Jurikim Kim, bështet, që edhe unë personalisht e më bështet, me gjithë unë nuk kam asë vot, asë në një fuqit tjetër, është një personajë që nuk është pjesë e trujezave, drekave, darkave dhe koridoreve, dhe dosjeve që mbaje në sirtar. është një personajë që në gjatë gjithë si e ti, ka vërtetuar uhum. që është një um, prokuror që mardhënin e ka me ligjin. Nuk e ka asme influencat familjare, as krenore, as të kroga e gruas, as të lidet e kunatit, as të bizneset e familjes, është një personaj që nuk e do as një nga krajat politike. Pavarësi se nuk ndihen, është, është personaj jo komod. Mos me dhe një pikorish, të preferuar të Amerikës dhe Ramës për fitoni të treti? Uh, absolu, pra, edhe i mendoj që dhe i treti prandaj është futur në garë. Kjo është para shumë për të balancuar. Ajo flitet, jo për të dëmtuar votat që mund të marrë njëri për të ullur votat e një personajë. E ati personajë që e, është përfolu dhe para tre vjetës dhe po para tre vjetës politika shqiptare e dojgji me intrigat e saj. E nëzorin pusi dhe bërë një skem të tilë bërë një skem të tilë që ta dijnin si, si kandidatur. Dhe atë që doan të rizjedin prapë, është një um, vazhdimësi e krajës si ishë uh, ose si kërë prokuror Gjoa Espakut Dhe kjo do ishte dit e zez dhe zymt për, për shqiptarë që mendojnë që pikërisht drecia e munguar, mos dëshkimi, ka bërë që ne të kemi klasë politike që jo vetëm të, të riciklohet edhe pse delon grata, Ta të vazhdoj të fuqizohet, bëjt dhe primare, dhe të kemi një ram që i dalin shumica e ministrave të korruptuar dhe a i pastaj thot jo mol jo dar, dhe unë këta të rehabilitojnë si kur s'ka ndodhru asgjë, dhe ti ki shqiptarët me, me, me skap, mos ikin këta, Pikër se së funksionon drecia. Unë mendoj që kjo është njëja kryesore e këti realitetin Shqipëri. Kjo është njëja që në Shqipëri janë prisho dhe kulibat me së mirës dhe të keqës, ku e keqa bën ligjin dhe mira rime sy nga Amerika që është e tushme.